Bashkia Lezhës ka shpalosur projektin për premtimet e beslidhjes së Lezhës me 2 mars. Ato do të jenë një larmi aktivitetesh tematike, ndërsa për herë të parë një projekcion dritash është shfaqur në malin e të Shëlbuemit për mbi qytetin, ku shfaqen simbolet kësaj ngjarje të shënuar. Ato janë ndezur mbrëmjen e së martës, ku i pranishëm ishte edhe kryetari i Bashkisë së Lezhës Pierin Dreu, i cili pasi prezantoi planet të kësaj bashkie për festën barkomtare, tërhoqi vëmendje me faktin që sipas tij vetëm për heronjë kombëtar nuk ka një festë zyrtare dhe se 2 mars si beslidhja Lezhës do të ishte zgjidhja më e mirë. Ai shprehu bindjen se parlamenti do të veprojë në mënyrë që në vitin e ardhshëm lidhja e princave shqiptar në udhëheqjen e Skënderbeut të ketë vëmendjen e merituar edhe me një datë të shënuar për të gjithë shqiptarët. Po bëjmë disa përgatitje sot për të startuar me festën e 2 marsit, që për ne normalisht është festë, por është dita simbolike e bashkimit shqiptarëve për mbrojtjen e trojeve shqiptare. Dhe si vjet kemi bërë një kompozim ndryshe, dhe më thonë edhe me një muze virtual që dhe jetë nesër pas dite të në qendër të vendvarrimi i Skënderbeut, po dhe me përkrenarën dhe me disa objekte tjera që i lidhen me periudhën e Skënderbeut që do shfaqen në malin përball ku gjithë do ta aksesojnë. Plus pasaj që ka edhe një dinamik shumë të madhe aktivitetesh me 2 mars ku do marrin pjesë nga gjithë trojet shqiptare, do marrin pjesë shkollat, do marrin pjesë institucionet, do marrin pjesë studius, njerëz të artit dhe të kulturës. Dhe ne do improvizojmë një festë si që ka hije Lezhës duke e rritë cilësinë e përfasimit të kësaj feste nga vitin në vit, sepse pretendojmë se kjo festë do të jetë festë kombëtare. Në kremtimin e beslidhjes së Lezhës do të prezantohet edhe një ekspozitë tridimensionale e elementeve që lidhen me këtë moment historik.